Jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për t'u zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrijnë në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Strasburgu, dokumenti i plot, si do kompensohen pronarët. Vlera e tokave, zbardhet i plot vendimi i gjykatës së Strasburgut botuar dje në fletoren zyrtare. Nga harta me çmimet e tokës te vlera e kompensimit, kushtet e reja që i vendosen qeverisë shqiptare, shembulli si do të llogaritet fatura për çdo pronë dhe kushti jo më pak se 10% e çmimit të tregut. Prona nga gjyshi në 1944 dhe biznesi pa fatura, si po mbyll syt vettingu për pasurinë e Asim Vokshit. Kryegjykatësia Kavajës Entela Shedula fundoset në komisionin e pavarur të kualifikimit nga Vila Trekatëshe. Negociatat jashtë kamerave. Rama tregon skemën për administratën në zgjedhje dhe nis fushatën me Shqipëria 2030. Çfarë ndodhi dje me negociatat për kodin zgjedhor? Kryeministri mbron depolitizimin e komisioneve dhe vën në dyshim identifikimin biometrik. Qeveria bëhet pishman për TVSH në biznesit të vogël me xhiro deri në 14 milion lek. Do heq edhe tatim fitimin deri në 2029. Baba i vajzës, po kërcënohemi. Mira në shesh për skandalin me 15 vjeçaren. Shahini ka edhe 15 raste. Pasurit, operacioni Forca e Ligjit rrëzohet në strukturën e posaçme antikorrupsion. 1 në 3 aksione i paligjshëm. Mbrëm në Kruj, atentati për hakmarrje, ekzekutohen në rrugë 2 vëllezërit. Një opinion nga Artur Zhej mban titullin Presioni ambasadorëve apo topi te Luli Basha. Nga Jonila Godole, mos e injoroni protestën. Nga Frano Kulli, lista të hapura, lista të mbyllura, shihni Bosnjën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, dështimi i bisedimeve. Rama paralajmëron reform pa Partinë Demokratike. Kryeministri, askund nuk miratohen me konsensus, zbatojmë rekomandimin e Odirit. Negociatat pa rezultat. Basha mbledh aleatët, ambasadorët takohen te Soreka. Opozita refuzon komisionet zgjedhore jo politike. Gjiknuri, lëshuam në negociata. Super protesta e shoqërisë shqiptare kundër përdhunimit. Stop abuzimit seksual. Qindra në shesh dhe para Ministrisë së Arsimit. Marshimi në Tiranë shpreh revoltën ndaj rastit të dhunimit të 15 vjeçares. Jati, ishim të kërcënuar. Paga e luftës, emrat e 63.000 përfituesve, lista e 6, të punësuarit dhe ish të punësuarit që marrin parat. Kush janë ata që kanë të drejtë të aplikojnë për 40.000 lekshin? Presidenti Meta propozon Arben Shehun në krye të kontrollit të lartë të shtetit, jo vlerësim politik. Nga Andi Bushati botohet opinioni ditës me titull Krisja e mitit amerikan mes shqiptarve. Nga Blerim Latifi, kryeministri Hoti. Atentati e rënë në Kruj, vritën 2 vëllezërit, 34 dhe 24 vjeç. Dyshimi, hasmëri. Intervista, eksperti shëndetit publik Erion Dasho, rreziku nga virusi COVID-19 ka rënë. Ish të përndjekurit, dokumentet që mungojnë në dosjen e secilit përfitues, 10.000 emrat. Trashëgimia, kujtim drishti, jemi kthyer në kohën e Enverit, analizë mbi shkrimin e Ramës, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, grupi i strukturuar diplomatik që fundosi shpresat e shqiptarëve. Shqiptarët ndihen të zhgënjur nga qëndrimet klienteliste të disa ambasadorëve të huaj në Tiranë. Besueshmëria e tyre u helmua që kur imponuan mbështetjen e hapur për shumicën, e cila kapi të gjitha pushtetet, varfëroi qytetarët, duke u vënë në shërbim të oligarkëve. Diplomacia e Havjarit, Azerbajxhanas, ngjashmëria me diplomacinë e kanabisit Rama dhe heshtjen e ambasadorëve. Ajo që ndodhi konfirmoi se nuk ka mandat të tretë për Ramën. Nuk kemi ngërç, por krizë të thellë, politike, ekonomike, institucionale dhe kushtetuese, citohet Kastrioti Islami nga intervista dhe nga gazetës Telegraf. Mëtej, një citim tjetër nga kjo intervistë, thot, Rama është kundër reformave konsensuale duke ju imponuar me ndihmën e lobistëve, të cilët i paguan me paratë e korrupsionit dhe drogave.
Largimi i tij nuk është çështje reformës, por e bashkimit të gjithëve kundër së keqes. Një opinion nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Eurazin, mban titullin Protestat si forcë morale për të bërë ndryshimet e nevojshme. Nga Klodi Stralla, prognozë për reformën zgjedhore. Ish presidenti Bamir Topi, Ilir Meta është garant i kushtetutës. Mazhoranca e vuri me shpatulla pas murit, Venecia i dha të drejtë. Arben Sheu, kandidat për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Meta letër Ruçit, presion politik ndaj meje. Tregoni mungesë vullneti për bashkëpunim me presidentin e Republikës. Task Forca financiare Manevel. Shqipëria u fut sërish në listën gri të pastrimit të parave, ndërkohë që qeveria kërkon amnisti financiare. Politika e ditës, Besnik Mustafaj, ambasadorët duan të mbrojnë Ramën. Ministri Leshaj nuk njeh ligjin për policinë e shtetit. Lefter Maliqi, nuk ka reform pa dënuar krimet elektorale. Protest kundër përdhunimit, të dërhiqet Ministri e Arsimit. Ekonomi dhe sociale, Erevara, Einsteini, zgjedhjet shqiptare dhe mençuria izraelite. Kryebashkiaku i Partisë Socialiste jep tender 150 milion deputetit socialist. Qeveria Shoshunj u pi gjakun shqiptarëve, i zhyt në varfëri. Lufta e lavdishme e Vlorës 1920. Gëzim Lojdia, kronika, manifestimin e 28 nëntor 1919, ku vendi Barshalas aprovoi kryengritjen. 5 qershor 1920 filloi sulmi, betejat në Drashovic, Llogara, Gjorm, Selam Musaj dhe sulmi fitores mbi Vlorën. Në brëndësi të gazetës Telegraf sot është suplementi Pena Shqiptare. Nga ky suplement veçohen titujt: Elona Agolli, të djeshmen e mohojnë ata që i tremben të sotmes. Nga Marije Lazgush Poradeci, poeti. Nga Kujtim Mateli, poezia e Bardhy Londës, kritik me nën tekst. Kiço Blushi, emri dritëror i jep karakter universal vlerave intelektuale. Profesor Doktor Agron Fico, kush e vrau profesore Qerem Çabejn. Luiz Gurakuqi, figura kryesore e rilindjes son kombëtare. Skënder Rusi, dil nga nata. Agim Bajrami, imazhe në lëvizje. Ali Podrimja, Ali Bregu, Lorenza Beko, Martin Cukalla janë disa prej emrave që botojnë poezi dhe prozë në brëndësi të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Rama nuk ka lëshuar asgjë për reformën. Kryeministri, nuk do e presim opozitën pa fund. Nëse nuk pranojnë marrëveshjen, do e kalojmë kodin zgjedhor në parlament me deputetët opozitar të rinj. Edhe mbrëm, shefi qeverisë përdori me djallëzim mbështetjen që i dhanë disa ambasador për mbrëm, se gjoja Partia Socialiste ka lëshuar shumë nga vetja. Tani ndërkombëtarët i kanë vendosur ujkut mëlçit në qafë, dhe Edi Rama ka të drejtë që jo vetëm të hajë mëlçit, po krejt tufën, bile edhe me barinjtë e huaj. Editoriali i sotëm mban titullin Nuk ka ndeshje pa arbitër. Besnik Mustafaj, reforma zgjedhore nuk do të ketë rezultate. Ambasadorët përpjekje për të mbrojtur Edi Ramën. Kreu i kontrollit të lartë të shtetit, presidenti, letër Ruçit dhe Kuvendit. Presion politik ndaj meje për të propozuar një kandidatur që do mazhoranca. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Berisha Meta, presion Bashës, o me ne, o me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kreu i Partisë Demokratike mes dy zjarreve, t'i dal kundër Washingtonit apo dy mentorëve të tij. Edi Rama tregon çfarë i ofroi mazhoranca Lulzim Bashës. Tani topi është në fushën e tij, se çfarë do bëj është punë për të. Sa e ndotur është Shqipëria, Korça me nivele alarmante, Tirana pak më mirë. Analiza, mini Schengen, një arritje për Ballkanin apo një manovër politike. Parashikimi frikshëm për situatën ekonomike në Shqipëri. Kriza në punësi me shkaktuar nga koronavirusi mund të jetë afatgjatë. Pasi e burgosën 7 herë në 1974, sigurimi është duku pa gjurmë baban tim kapiten Sami Bineri, kurse mua që isha shtatzan më dëshmia tragjike e së bijës. Nga Merobaze botohet artikulli Kthimi në pazar i një detyrimi kushtetues. Nga Skënder Mingjozi, pse nuk fituam në Tiranë? Kush do na dëgjojë në Kiev dhe nuk fituam në Tiranë, kush do na dëgjojë në Kiev dhe Beograd? Nga Altin Ketro, çlirohu Lulzim. Nga Artur Ajazi, ma afër dera se qelari Zoti Basha.
Antena brenda familjes, Carmina shpjegon pse ambasadorja ja la topin Lulit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, zgjedhjet, kush do ruaj votat, çështja që mban larg marrëveshjen. E vetmja pikë që e mban ende pezull marrëveshjen mes qeverisë dhe opozitës është përbërja e komisioneve zgjedhore dhe prania e vëzhguesve partijak. Deri mbrëmvon ende nuk ishte dakordsi. Sot syt nga Partia Demokratike. Për fëmijërinë e vjedhur, pankartat mbulojnë Tiranën, protesta. Mesazhi i kësaj proteste ishte mbrojtja e vajzave dhe çdo kush të raportojë për rastet e dhunës. 15 vjeçaria në Babru në gjendje të rëndë psikike pas gjithë traumave që ka kaluar. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Korje të bollshme është dicitura e karikaturës së radhës. Punësimi, kriza e shkaktuar nga pandemia mund të jetë afatgjatë. Deri më sot rreth 38.000 persona kanë humbur punën. Ekspertët friksojnë se rikuperimi i këtyre vendeve të punës do të kërkojë kohë, ndërsa kriza mund të vijojë edhe muaj të tjerë. Akuza, struktura e posaçme antikorrupsion. Policia ka sekuestruar 48 pasuri në kundërshtim me ligjin. Është vlerësuar se për 48 pasuri, nga të cilat 15 të paluajshme dhe 33 automjete, sekuestro në kushtet e emergjencës është bërë në kundërshtim me kërkesat e aktit normativ. Një opinion nga Mapo.al mban titullin "Ç'të mbjellësh në bashki, do korrësh në pushtet". Sandër Leshaj vuri vulën një sapi brenda mazhorancës për t'ia faturuar deri në fund shembjen e teatrit kombëtar Bashkisë së Tiranës. Nga Enver Robelli, komenti "Cila shkelje është më e bukur?". Nga Andre Hoffman, "Planeti pas pandemisë". Krimet e komunizmit, letra e Rizadanit para varjes në Litar. Ky pas ka ken fati jon. Në brëndësit gazetës Mapo sot është suplementi shëndeti. Diaret në stinën e verës, si parandalohen. Trajtimi, simptomat dhe kujdesi për të lehtësuar krizat e epilepsisë. Këshilla, disa mënyra për të ulur riskun e prekjes nga sëmundjet e Parkinsonit. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, votojnë shqiptarët, numëron rilindja. Ambasador, mos i shkoni prapa plani djallëzor të Partisë Socialiste. Komisione zgjedhore me njerëz nga administrata, njësoj si t'i varësh ujkut mëlçit në qafë. Basha takim me aleatët. Opozita e Bashkuar nuk pranon komisione zgjedhore me njerëz nga administrata. Një përgjigje e shkëlqyer e shoqërisë për fëmijërinë e vjedhur, mira qytetar në marshimin protest kundër dhunës seksuale. Kontrolli i lartë i shtetit, presidenti dekreton kandidatin e ri. Meta letër Ruçit, presion politik ndaj meje për të propozuar një kandidatur nga ato që do mazhoranca. Ish presidenti Bamir Topi, Meta është garanti moskapjes së gjykatës kushtetuese. Venecia i dha të drejtë. Një opinion nga Artur Zhej titullohet "Presioni ambasadorëve apo topi te Luli Basha". Nga Andi Bushati, krisja e mitit amerikan mes shqiptarëve. Vendimi, struktura e posaçme antikorrupsion rrëzon operacionin Forca e Ligjit, 48 pasuri nën sekuestro të paligjshme. Statistikat, rriten vetvrasjet në vitin 2019, depresioni pushton moshën e artë. Meta jep pëlqimin. Parlamenti voton Eurobondin 650 milion euro. Reflektohen vërejtjet e presidentit. Artan Fuga vjen për lexuesit me botim të ri. Dosja e gruas DD, rrëfimi Tronditës, 6 muaj në izolim në degën e brendshme të Skraparit. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, bisedime në tokë amerikane. Ambasadorët e huaj kanë negociuar gjithmonë 30 vitet e fundit krizat shqiptare. Por këto ditë për herë të parë publikisht u zhvendos edhe vendi tryezës së bisedimeve. Ajo ishte në rezidencën e ambasadës amerikane, një territor jo shqiptar. E ndërsa shumë shqiptar mund të jenë ndjerë të turpëruar kur shihnin përfaqësuesit e tyre politik të hynin e dilin nga shtëpia Yuri Kim për të caktuar rregullat tona të votimit, është po kaq e vërtetë se ambasadorët u futën në mes pasi këshilli politik po dështonte. Struktura e posaçme antikorrupsion rrëzon policinë për 48 pasuri të operacionit Forca e Ligjit. Sipas prokurorisë së posaçme, bllokimet janë bërë në kundërshtim me aktin normativ. Kreu i kontrollit të lartë të shtetit Meta dekreton pedagogun e juridikut. Sipas presidentit, kandidatura e sheut plotson të gjitha kushtet dhe kriteret.
Editoriali i sotëm është shkruar nga Ervisi Iljaze, mban titullin Sjellje e partive më e rëndësishme se sa sistemi zgjedhor. Nga Blerim Latifi, komenti kryeministri Hoti. Nga Jan Buruma, opinioni një verë tjetër e gjatë dhe nxehtë në Amerikë. UET Alumni 2020 nderohen më të suksesshmit e diplomimit të 2010-s, janë titujt e faqes së parë të gazetës liberale. Gazeta Panorama Sport, ngo, duam titull dhe kup, të mos bëhemi si Partizani, Tirana, sulmusi, ti marrim të 2 trofet, klubi duhet të hap një cikël fitues. Anglezi lëpezul të ardhmen, e mbyll sezonin si kampion dhe intervista, 4 ndeshje pezullim, Grezda, e vërteta e sherrit në Kroaci. Në Albani, Musta ngeli në prova dhe jazura vendin pa mik të Partizani. Tirana e persekutuar. Ish portieri, Perlati një legjend, por normat nuk u shpikën për të në 1989. Partizani kishte fuqi absolute në monizëm, qava me pikën e lotit Kurika, sepse edhe ushqimin e kishin më të mirë. Skënderbeu, Krasniki, mesazh Kuksit, marrim vendin e dytë. Vëzhgimi, baste dhe gola për të tërë, superiorja pa maska. Vllaznia, negociata për një president, 2 orë takime kryebashkiake në Ademi, flet Alban Xhaferi, dua aksione të klubit. Analiza, Partizani në rënje të lirë, 10 arsyet e krizës. Prapaskena, Modric, Ronaldo ju vërsul me grushte e Mourinhos. Milan, Ibra djeg kohët e riaftësimit. Ligard vetofrohet. Barcelona, Messi hum sfidën e parë. Suarez, kam frikë të luaj. Spanjë, stërkëmbësh i Realit, ofert për Lautaron. Angli, Werner të Chelsea, Kas mban pezull City në United. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të ftoj regjin të transmetoj një blog informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.